Përshëndetje Anisita, që në nisje të kësaj proteste ka patur tensione mes protestuesve dhe policisë së shtetit. Protestuesit kanë tentuar që të bllokojnë rrotullimin e zogut të Zipër, ka patur një konfrontim dhe dy nga protestuesit janë marrë nga efektivet e policisë së shtetit për të shoqëruar, por kanë ndërhyrë deputetët e Partisë Demokratike. Kemi parë zotin Bylyk Bashi dhe zonjën Albana Vogshi, të cilët i kanë marrë protestuesit dhe i kanë larguar nga efektivet e policisë, ndërsa ka patur edhe një përplasje verbale mes zotit Bylyk Bashi dhe njërit prej efektivëve të policisë, i cili ishte civil. Zoti Bylyk Bashi i ka kërkuar të di se kush ishte personi që po shoqëronte protestuesin, dhe aty ka nisur edhe një konfrontim, pasi punonjësi i policisë, i cili ishte civil, i ka thënë që nuk duhet të preket punonjësi i policisë me dorë, dhe kanë patur disa konfrontime. Ndërkohë, situata aktualisht është e qetë. Në njërin krah qëndrojnë protestuesit, siç e shohim me pankartat për lirimin e zotit Berisha, ndërsa në anën tjetër janë të vendosur efektivët e policisë së shtetit. Në këto momente kanë bërritur edhe përsëri drejt për drejt. Isha me Renaldo, të nderuar shikues, por shkojmë tek qendra e Tiranës, aty ku është Osman Stafa, me sa duket ka tension në vijimësi, si që shihni është edhe ambulanca që afrohet, por Osmane do të na shpjegojë më tepër se çfarë ka ndodhur. Nokën, Alizotin, pam pak më parë që po përplaseshi, nuk e dim se çfarë ka ndodhur, sepse është afruar ambulanca, me sa duket dikush ka nevojë për të, por presim për ta sqaruar se çfarë po ndodh. Jemi në 4 pika të nderuar shikues, 4 pika të ndryshme, tek rruga Elbasani do të përqëndrohem tani me Ergys Gjençajn për të na shpjeguar se si është situata aty ku ndodhet ai. Ergys, përshëndes, linja për ty, të lutem, informacionet që ke. Nisita, përshëndetje. Situata është e tensionuar këtu në të pikët e të bllokuar nga Partia Demokratike dhe Mbështetja e saj. Menjëherë sa po mbështetësi Partisë Demokratike, deputetë anëtarë të kryesisë së forcës politike filluan të bllokonin të pikë nevralgjike të rrugëve të Tiranës, u ndërhyjn menjëherë dhe forcat të policisë, të cilat i bllokuan të gjithë protestuesit, madje edhe deputetët, për të shmangur bllokimin e rrugës. Vetëm pak moment, në këto momente kemi prapë një situatë tensioni për përplasje të policëve me protestues, por përsa i përket incidentit, pati një incident kur një ndër protestuesit nuk u ndje mirë, ishte një situatë tensionuar dhe pam që ishte shtrirë në tokë. Është protestuesi që u transportua tani me ambulancë, po e pam. Po, është protestuesi që erdhi ambulanca, ndihmës e shpejtë, i dha ndihmën e shpejtë dhe tani është drejt lëvizjes për, sigurisht për ndihmën mjekësore më të specializuar, por situata vijon e tensionuar dhe në këto momente. Po, por pse kjo përplasje tani? Pse që në fillim me përplasjet, lutem për ta shpjeguar, sepse shohim shumë tension mes deputetëve, është Noka Alizoti, Mziu, pak më parë, dhe ka forca të shtuara të policisë. Pse që në fillim kjo përplasje? Ku nisi? Nisita, me njëherë sa po protestuesi dole në rrugë, një ndër policët me megafon dhe kërkoj protestuesve të mos blokonin rrugën. Dhe me njëherë më pas, sa po protestuesi dole në rrugë, hynë dhe forcët e policisë për të... Po, ka të sjoqëtuar. Kemi një moment, një përplasin në Safjamon Nokës dhe... Është Noka dhe Alizoti që në fakt janë përplasur me disa forca të policisë. Ishin disa efektivët që u përfshin në këtë tension. Po, Ergys, të ndërpres herë pas herë për të kuptuar më tepër me audio se çfarë ndodhi aty, por linja për ty mund vijosh, lutem. Sigurisht një siti është në momenti tensionuar, janë momente dinamike këto në këtë protestë, ku kemi përplasit e shpeshta me forcave të policisë, protestuesve, por edhe deputetve të Partisë Demokratike. Zoti Noka është përsëri në mes e ke një përsëri një tension mes ti dhe policisë, shtetit, forcave të policisë.